Mirësevini në kanalin ton Visar Yoga. Sot jemi rikthyer me pyetjet e juve. Kemi shumë pyetje, shumë tepër shumë, megjithëse ka edhe pyetje të njëjta, mirë po na kemi më përgjigj. Ja filloj me Sumeja Lohi. A ki femër Visar edhe sa vjet ti ka Yoga? Hajt Sumeja, hajt. Visar i ka femër, nuk është më rëndësi shumë. Ilka ka 13 vjetë. Pipon 13. Mirjona, prej cilit vend jeni? Njerë prej Prizrenit. Ardisa Morina, kush ju ka motivu për YouTube edhe TikTok? Jeni shumë të mirë, ju dua shumë, veç vazhdojni kështu suksese. Shumë faleminderit. Për TikTok e kom pas veç hobi, mas ne i filloj pak me më pëlqy, atër edhe Ylka u dhejës shumë, edhe qështu. A për YouTube i një do të që më keni inspiru, mas ne i kom edhe disa shok, disa kolegë, një qëpar Ersanën e Gjepi, e përshëndes shumë, a i do të ka qenë motivi kryesor që së më kalon rat, bënë, të një moj unë, të indreqim video dhe ku ta di, me gjithse ende jom të mësu me të sena që shkojnë me telefonat edhe me privatësit e TikTokut se ka ligje shumë ligje. Për gjithë ata që kanë qef dhe të thot me përcjell Ersanin, se ka video interesante Slim edhe Tricks, e gjeni me emër Slim edhe Tricks, kretë ata që janë të interesun, pa tjetër që e loj linkun në description, mundi me bëhë subscribe edhe like edhe me këshur gjona shumë interesante. Faleminderit. Anesa, suksesi një më të mirët, faleminderit shumë. Faleminderit. Landa Triton, suksesi i shola edhe sa ma largë. Shumë faleminderit, dhe sa ma largë po menon që kjo bre. Faleminderit shumë. E Arta, sa vjet i keni? Unë pi bëj 13, edhe një 5-6 e boca sa i ka? I ka 24. Kur i bën boca 25? Me 30 mars. Pe bim? A ti mus ma dish? Po mëne, që tash edhe 7 dit i bëjsh 4 mëne? Ma si me të thonë unë, të thonë 4 mëne dhe 7 dit i bëjsh? Jo, 13 i bëj. Hala e rejo, babi, e mësë më bëtë që ka qëtë vjetër. 13 tash kam i bu... Mirë po vazhdoj. Unë jam maull, ma të mirë t'jeni veç vazhdojnë. Shumë faleminderit. Shumë, Izena, sa vjetë i kini? Unë e 24, Ylka 13. King Albo, a ki një vlo ose motër më të madhe? Provisori e ka edhe një vlo më të vogël, Ylka e ka edhe një motër më të madhe, do të thotë po, e kemi edhe një vlo edhe një motër, jemi 4. Ai Tvesa, i sa vjetë i kini? E thamë, Donika Shola, o zotë sa të bukur jeni, falimderit shumë Donika. Ajla Meci, kush është këngëtari ose këngëtarja e para pëlqyer Fabiola? A, provisorin, Fabiola, falimderit shumë për Fabiolës, pyetje interesante, bashkë me vend. Provisorin është Unikatil edhe Mozik, MC Kresha edhe ashtu, të të trigjen. Edhe këngëtarja. A, bitë gjitha është Unikatili. Edhe këngëtarja. Këngëtarja, s'kam punë me këngëtarë unë. E për mu është Moziki edhe Loredana. Mirjona, sa e doni njëni tjetërën? Unë e du dhe në qëllin e 7. Unë e dhe në 5. A di shko e qëllin e 7? Shko po kështu ishte nërë, të po nërët me qëllin. Hajde të lezo. Selma Mustafa, i sa vjetë i kini zamra? Zamra na i kena 13, kjo i ka... Na i kena 13. Të ty të kjo 13, po na më 3. Me mujtë veç edhe njerë më këtu i që ty. Dhe Frim Tutaj, a blirë një katuni që nga veresi jem ka marri një... Ani, Tutaj, Ani. Me rëndësi është që buk hajna. Mami qësh është në qef, her katuni, her blim. Hajde, kryesora hajna buk. Se kësë fam, 66, jeni shumë të mirë suksese, faleminderit. Shumë. Erblina, se ju lastojnë prindërit. Nuk në lastojnë. Jo, nuk në lastojnë, jo. Valentina, se, sa vjetë i kini, i thamë. Gashi Ledian, sa vjetë i kini, prapi thamë, pytet njëta. Era Curri, a jeni rejtë në herë? A u? Në herë nështë ajo, vështë shpesh herë po, po prapë se prapë jemi këta që jemi. E donë fanal, Ylka do ja prihje e fisarit flok në gjokë. Ja, më se përmena ato, gabim ka shkuj, du ka gabu me sa. Ja kisha prim, ama Në bëna pa pare e mi 10.000 euro.
E don funnel prap. A keni menduar ta mbyllni TikTok-un ndonjëherë? S'ka arsye. Nuk ka arsye. Medina.k, sa vjet i keni? Visori ka 24, ju ka 13. Teu, kur të martohu, ju dua, a doni me vazhdu me vlog apo TikTok? Do shtë edhe po, veç se nuk i di e dhe armja, mire të cekë juka. Dashuria ime, sa vjet i keni, Noda. Noda, se të cekëm prap, 13, ju ka 13, 24. 24, se ku nuk ishtë të tonë 14. Blerina Snobanaj, Snobanaj, të pash pram. Mua këta, nesis. Së shtë në rëci, është të kështu. Ali pëse sërë në mëna full? Zyra Berishi, Berisha. Berishi? Ka Ilka Insta nëse s'ka pse dhe jeni shumë të mirë. Ilka s'ka neve me pas Insta, për shka me pas Ilka Insta, shka pi duhet. Që baca ka, shkunit i baca. Gzime Big Z, jeni ma të mirët, a keni vla motor tjetër, apo jeni veç ju, përshëndes ka këmë në vla? I kemi, edhe një vla, edhe një motor, veç se ata janë pak ma posh, do të të s'ka nevoj me marrë me kësisi. Jo që s'ka nevoj, po e kanë fobi ka mire. Na dyt jo, na. Hana Sopi, sa vjet i kemi, i keni, se që fa? 24, visori, 13, Ilka. Flutra Goshi, kur e keni ditë lindjen? Me 28 maj, me 30 gusht, mars, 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 po dhe mars, 30 mars e kam në karantin më. Flutra Gashi prap, ka sa vit i keni, Arisa Dulli, ku jetone, në Prizren. Prizrenin e bukur, historik. Adonis, si ne ziri, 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 ka që të floka. Albim, Mustafa, a jeni rëzu me biciklet në herë ju të dy, po kërëm ka në vogën. Po normal, zdo fmi ka për jetu këta. Më ka Ludra 2, a ka Ylka Instagram, Ylka s'ka Instagram. Ademi Eliesa, kush ju ka inspiru me bo video TikTok edhe YouTube? Për TikTok është, thjesht më ka pëlqy edhe kom bo se kom pas problem. A inspirimi për Ylka njëm une, edhe për mu është tash. Me gjithë se për jetë mirë. Nëse e kishi pas një libër për para që u shkruja arme juaj, a e kishi lexu? Jo marrë e s'fare le tjetë surpriz, krejt i jetë është surprizit. Njërë. Unë si kështë lexu. Sa të mirë një njëve sukseze, Sabina Krasni që parin dhe e që. Leonora, 16, jeni ma të mirë, të falim dhe e rët. Ilka është maj mirë. Leonora, sa vjetë i kine? 13, 24, e këzonë. Egzona Ibrahimi, 5, sa vjeqin, Ema Ismaili, a jeni në lidhje? Ta shumë nuk e kuptoj, a jeni në lidhje, kështut? Po më nënë me vele, a keni vele, me artë mosh. Po më artë mosh njëna. Ema Ismaili, budalakia ma e mala që e kini bo? O ju, i ko budalakina sa të dush. Mala po. Ta shumë. Shka me përmenë, s'pumë kitohet. Cilë është ma gjelos, po njerë i qëtën Florinda. Foli. Ema Ismaili, sa vjeqini. Florinda, ka sa vjeti keni, prap. Florinda. Ferdone, sa vjeti keni. Uff, sa pyti sa vjeti keni. Eljona Beqiraj, qka ju ka shty me hap TikTokin edhe keni mendu na jetë që keni mu bot famshën? Mun kanë shty me shleper me hop TikTokin, e kom hop TikTokin, TikTokin mirë për shkon, a ju lëkën une. Edhe kur s'kena vënu që kena me bot famshëm, në fakt edhe nasinat famshëm, po... Mirë është, së është. Këshola, sa ko ju merë me bon një video, my name, te ty? Në fillim ka marrë kohën është a kemi provu 20-30 herë, vese tash a kemi marrë dorën edhe gjithë më thjeshtë për delë ma mirë, e bëj me të parën. Në ndashtë ta në herë me dytën, me tretën për arsye se ndodhë në ajzoj i papritëshëm në TikTok ose gjatë videos, ose në ajsen e paparashikushme edhe fillojnë prej fillimit, mirë por problemi nuk qëndronë aty gjithë mund. Kështu që e bëjmë edhe me të parën. Qëndrim, a muj me taku një herë me juve në Prizren mas koronavirusit? Vesh të të kalion koronavirusin njësë nga ka marrë në qafë, mas nej, e bëjmë qështë. Adea Ceko, 2019, Savja Qie. 24, 13. Elmedina Lece, Gjosh, sa vit i ka Ylka, Ylka i pibon 13. Bakinjo VS, cila është ngjyra e preferuar e visorit? Visori vesh bord? Nëse o pytja për vesh,
për më vesh. Jo, cila është ngjyra preferuar? E bardha dhe e zeza. Orhan pik 04, sa kafe ndjet i pin visore? Unë? Visore pin shumë kafe, po prej pandemis dhe tëtë koronavirusit, këti farë loj substancë narkotike, visore s'ka pi shumë, me gjithë se nuk e kom pasat fatin e kesë, sikur do do në ashtashe s'kan mujt hiq me shiju gjatë kësaj kohë, sepse unë e kom shiju, e kom një doj, bës e kom atojnë e përshëndes shumë selamijën, kom pita aj, po jo shqatë shumë, do të më ngjesa dha kësham në ashtat dy copa, për ndryshe visori gjatë ditëve normales, që shka që normaliteti në prezen, 7-8. Mira, pre qka në varët lumëturia jetës tënde private? Lumëturia jem varët prej pacovave, prej... Okej. Okay. Ka, familja rrethonat, njës që mdojnë i du... Ju prej TikTokut se një video e bëjshor shumë komentet mira. Edhe pse ka negative, këtë negativi, atinve që komentojnë negativi, kisha thonë still up in this motherfucker. Baba Berlusconi, pse zvoni vdanë me challenge? Kësë me të ato kemi me bo, dhe shumë video tjera që nashtë dikush youtubera tjera halas si kanë menu, e unë kom e i bo, po me kohën dhe sa ta bëjnë një teknikë më të mirë nashtë. E atëherë po. Unë jam Duli, ma të mirë vjeni veç vazhdojnë, falinderit shumë. Falinderit Duli. Kroni, sa vje qeni, 13, 14. 24. A më është 24 po? A, rozë që plakë. Ku me të? Po. Jo. E ki ka lukë të? Qëtu, a? Që fa ndjenje ki se e bo youtuber? Qika gjeloze? Qika gjeloze? Nuk e di me përshku këtë ndjenjë, është fillimi njëherë. Kretë që ka pomenoj është pun edhe shumë pun. Falindit, Getar Shirifi, veç vazhdojni. Melisa 19, a donë ma shumë ti ylkan, a ylka ty? Pse kena përku kur në tjetëm. A e mosim njëherë? Mirë, kena përku. Tregoj pastaj. Aita Hasani, a keni edhe një vlat tjetër? Po, Elma Os, jeni matë mirë, gjdo video e keni të mirë, suksese. Falindit, Elma, admirë, jeni matë mirë. Falindit, admirë. Cili jeni ma gjelos, visari apo ylka? Më nëzit po pres me qitë vlogin e ri se jeni shumë të mirë, dini, kingi, falendej dini, që ku i gi. Flutra misimi, ylka këtheja dënimin që ti ka prej flok të visari, preja dhe ti visari dhe ma qitë të flokve, do më thonë flok. Ja, jo se zbon, flok nuk bon hisme më përë. Kryeziu 04, vë Kryeziu 04, shumë të mirë jeni, falendej Kryeziu. Kur qëtë një video hala, a ban me ditë se shumë të mirë jene. Sasa Selimi, në rrasë se mki subscribe, gjdo video të rrët vjen me notification, kështu që kam e pas video. Tatina Kjuen, sa vjet e kini dhe e kam emrin Fatima, ju duhe shumë. Fatima, unë i kam 24, edhe ju më ka pibon 13. Falemderit për teje. Rumesa Arifi, a jeni t'lidhën që shtu edhe njetën reale, a veç në rjetët sociale jeni shumë të mirë. Unë në rjetët sociale shprejhna shumë i thjesht, për këtë arsye edhe dashnin që i kena me ilkën është shumë e thjesht, dashni pa hile dhe të thotë se vetëm këtu nuk ka hile, jemi thjesht. Ilhame Fetaj 77, sa vjet i keni veç emrin mos me përmeni? Sa vjet i veç e përmeni? E motre vla, shumë për njëqet, po jeni motre vla, Rifat Bajrami, a i do një fansat? Lutëm letëzoje, po Rifat Bajrami pa tjetër që po jeni ju kretë inspirimi janë. Kur bje notën jo, a ka motra, yll ka Instagram, nuk ka. Halil Ferizi, emri Halil Ferizi, a ki Femën Visargoshi. Femën Visargoshi ka. Leila Skenderi 156, si është vlog i arshëm, unë quëm Leila, mundin të më përmeni e më në të lutëm. Po Leila Skenderi, vlog i arshëm është ky, ka me pasë edhe nashtë ahire në arshë me tash më vesh challenge, ose në i piknik, ku të di unë, ale loja. Qyrom, pyjtje s'kam veç jenit mrekulluashën veç vazhdojni, Linda Rustemaj, falindejt shumë, sa vjet që jetë, sa që Mustaf, unë jam 24 edhe Ylka 13, The Legendary Lord, jeni shumë të mirë, jam Denis, përshëndetje Denis, jeni shumë të mirë, prap nga Denis, falindejt, Lorita Balaj, që kur ja keni njës me video në TikTok edhe qysh, jeni matë mirë, sending hugs, me TikTok ja kom njës, nashta nuk i ka një vjetë, falindejt shumë, Shrejla Zenolovë, cila është të mëlsira dhe pia ju e preferuar? E jem ja është kakakollë, pia, edhe mëlsira, unë ha shumë mëlsira,
qa që nuk më mjafton është anë e rëqona në gjysë natës, është drypi poshtë dhe ha prapë, se di që se më gji, nuk e kam një të preferume, veç i ha krejtë. Pja jam e preferua është limonata, edhe për amëksin, se su nësë ka. Olë t'i zej, visa rakete dashur, mu kanë bo shumë. Bella Harbi 84, sa vjeti keni dhe keni vla dhe motër tjetër? Po, kemi vla dhe motër tjetër, me ato të dashur Bona Hajgarës është... 3 vetën. Erina Skenderi 9, a e dini sa të mirë ini? Oshtë mama shvi? Kishëm pytë. Na kishë kalëzumë mama. Nuk e dim. Feti e bityqi, që edhe vetën kërë përshështë nuk kam e për tuk në s'po këshgjur në shvesh. Feti e bityqi, ka sa vjeti keni? Unë 24, ilë ka 13. A keni mendu në herë me bo vlog ma funny? Që se ka bo as kush, dhe lojqi. Që se ka bo as kush. E thash ma herët nashtë ati kush edhe se ka mendu ato që kom e bo unë të armën. Mirë po deri atëherë... Shalla mina. Prit një ju. Euro lind manaj. Kur don të marto është visar. Më martu? Hajtë se t'kallëzaj. Ilka pëllë, sa vjeti keni? Ilka 13, unë ka 13. Blankë, a femër visar ndërse... A ka? Që paska shkujt a femër. A ka femër visar ndërse Ilka... Fërën, tregoni drejtën në pushë. Boni një video ludo, kush luni ludo, kush hup një denim. Kena me bo, me naj, edhe që pëthoni ju ka... Ilka nuk ka... Ilka s'ka fer, edhe une i tham... Këtë qikave që janë moshtame, kisha tham që... Më skallin me djem, se në trej janë ta shqyru njitë, në bëjnë qilë jitës. Ardi 04, ti më sëmë... Jeni më të mirë të valoj, e prese boni në TikTok gjithmonë ju kam djekur, jeni më të mirë. Fa ndjejt, Ardi. Linda, a e qoni bukur edhe në shpi? Mirë, amo. Mirë dhe qojna, mirë, nëjherë keq, nëjherë tash. Ska shpi pa o gjak, se cila shpi e ka një o gjak. Lyrics. A ka Instagram utra? Jo, Leni Beti kënojni një këngë të preferuar të dy. E kur i mbusha o i nojime. Së shumë këmë kësë. Ja, mësë së më dënë. Universiti një, qëfar kuptimi ka për ju fjalla motër dhe vla? Ndjenje pa parashikushme, krejt ju e dini që ka do më thonë në pas një vla ose një motër. Pse një kaqë të mirë, bë, Ela Morina, motër nëmë, 1.900.000, nuk e di dhe thash me pyt mami, për mami nuk është në shpi. Elvis Makulli, a bomi shok, a ma të ngusht, bomi vësë është problem. Regis Ebë, a mund është me bo drift me kërë? Muna me po veç nuk gudzoj me njëzu se që babi pastaj bon trif të ajme mu. Pyjtje për visojnë, a ke qeni lidhën ndo njëherë, pyjtje për ylkën, a ki patë ndo njëherë notat dopta, alp tekst, po pyjtë. Visojnë i lidhën ka qenë oshtë dhe ka më konë të njëtën. Mune kom pas notat këqia, ma me njëherë kërë kumar notën e keqë, e jo mënu me njëherë me bo me përmisu qatë notë se s'kundosh me pas një përfundim të keqë. Pestim Kroni, sa vjeq jeri? 24 dhe 13, që ka gjeloze që anë djenja i kise i po youtuber, që ka gjeloze pra. Ardita o tjarë kove, do të që ka gjeloze. Youtuber, në djenja që e më bëj youtuber, nuk kam djenja, diqysh, suksesit për arsye se endes koma i të aty, veç se pedi që du në punu shumë. Getoar Sherifi, veç vazhdoni, pa tjetër getoar, fjolla jo të urdhër për njeve. Melisa Nonlet, a e danë ma shumë të ylkën e ylka ty, unë e du ylkën, ylkan dënu. Po. A i kene një vla tjetër, a i da Hasani? Po, e keme dhe një vla tjetër, veç sa i ka fobi për kamerave. Elma Osi, jeni matë mirë, qdo video e keni të mirë, suksese. Pandet, Elma. Admir, jeni matë mirë. Pandet, Admir. Cili jeni ma gjelos, visoria për Julka? Që kemi? Miranda Dula i pyti. Dini Kingi, minë zi po pres me qitë vlogin e ri, se jeni shumë të mirë. Pandet. Agnesa Spahiu, ju lëndë. Pandet. A do mu marë tash ma shumë YouTube, Halil Eduard. Me YouTube nuk pëmira nashtë në qatë shumë se nuk jam shumë aktiv me video edhe pse nashtë një aftë e keni ka një video veç se në të ardhmen ma shumë ko me omarë po kisha pas shumë të shirë me bo një TikTok me juve Orca Krasniqi po omore kur dërush së është problem deshtat ju falenderoj që në ndreshni disponimin këto ditë fështira Orca Krasniqi a ju ka njek qëndë najherë rogesë shovela ka njek qëndë kemi shumë qenë shtu për se mu jo, se disë ose së më kitohet. E një rejna herë kërë një kanë të vogëllë edhe për çka rogesë shale, e mi rej shpesh herë. Për çka, se mëjman. Albaner 04 e doni të zokin, o, të zak, ti honqa, vitlat. Baki një, cili është njyre e preferuar e visorit? Bardo dhe zi, Orhan 04 sa kafe ndi ti pin visori, pin shumë kafe. Shumë pin kafe, 7-8 në 7-8. A jeni përlona e edhe me zveti edhe pse?
Jemi për lo, pse jemi për lo, ka pas shumë arsye, ashtu? Nga thonat ditore. Themër zaroni, a kere ylkën për prangë që ta ka bën dhëm? Jo. Jo, veç ka përkish. Jo, më knoq. Cili i prish një videot, ylka gjithë më njërë atë mi prish. Themër po pyt prapë, cili jeni ma nervoz për ju e dyve. Habibe, Beuka 12, cili e ka pas atë menim për me qelë TikTok. Menimin e ka pas e visori inspirim tjetër kush. Habibe, Uka 12, a keni motro ose vllazni tjerë? Po. Ina. Agnesa, Nesa, cila është ondra juve që alo nuk u realizu, për ndryshe inshallah arrini atje ku keni qef, jeni shumë të mirë. Ondër, nuk kam njetë se nëse komat ondër filloj me e realizus vet, do të veç vet, pa mundin e dikuj tjetër, veç se nuk e kam një ondër ma speciale që mujmi au cek, thjesht jetoj çdo ditë në shumë qejtë. Thjesht nuk ka në sukses me njëtë. Pa tjetër, sukses është diçka që vjen me kohë. Diona 395, cili këndon më bukur dhe a mundi me kënu një? A ti nuk kisha me dhona më një këpër? Fut janë jo! Një vokal! Jo, jo, pa një deqo! A më një deqo! Aha! Ku të prej këtë kasoj? Pa një deqo një kisha po me gjithë qef, ama e këtë smuj. Cili a gjëron më shumë? Ilka, Diona 395. Pyke prej Diona, se da jo okej për me kënu. Orgesa po pyet tani vlla dhe motor, apo të dashur njëri me tjetrin, I love you so much. Jemi vlla dhe motor. Të duam edhe ne ty. Sa vjeç i keni edhe i keni dy edhe përmend me emrin Liz Dorian Faqi. Përshëndetje Dorian. Unë jam 24 Dorian, ju lutaj 14. Jeni të mrekullueshëm Lena këtu 05, falendir. Hyje Bbega, e cila nga ku nga ju është më shumë xhelos. Un hi jeni shumë të bukur dytë. Kuen erda kjoen. Halindi, Exxon Fazliu, shumë jeni të mirë, veç vazhdoni, bravo. Ku jetoni në Prizren, Altina Goshi. Mal Batrit, a do të ketë prank më vazhdim edhe video? Unë ja kom njëzë veç, plot prank a kom bo, veç më betët me bo një kolash, mi qitë pasaj, një tube. Kada Haziri, pse eri ka qëtë mirë? Nuk e di. Jashari Elisa, a mund të më bëni follow back please? TikTok @ Jashari Elisa, Sara Josh from Elisa. Pa tjetër Jashari Elisa, e boj kësmet. E Selmoni, që sa merë me YouTube, dyopë se ko? Alo, jo, sot është e 14 adit, sot është e 14 adit, se aty shkru. Ani të taman dyopë. Taman dyopë. Valmir Sali, ju përcjellim në TikTok, jeni shumë të mirë. Valmir Sali, faleminderit Valmir. A e doni njëri tjetrin dhe a e doni shumë apak, unë e du shumë Vlera. E doni du shumë. Vlera së 12. A i keni gënyu njëri tjetrin Vlera së 12. Unë e krypi këto të i gënyu, ama në i sen do të që është shumë e rëndësishme, pa tjetër që jo, nuk është. Nevoja. Rinesa Haziri, ju du shumë jeni shumë të mirë. Që që keni dalë me bëha TikTok në karantinë, se surike, heq, bile ju këshyrë mi juve. Elira Haziri, falendirë, Elira. Aron Makastena, 1, 2, 3, dhe agjeronit e dytë, ose jo, dhe pse? Unë agjeroj. Unë kam agjeru 3 ditë pas taj me jo, kështu ju ka po. Si ju erdhë mendimi për me hop YouTube? I njëti person, Aron Maqastena, e kemi hopë për arsujë se kam pas shumë personat që më kanë lutë. Në bitë gjithë lajtë cega ma jelet është Ersan Regjepi që më kanë lutë me u bo YouTuber. Falemdejt për ti shumë e përshëndes. Ju për cilën TikTok, jeni shumë të mirë. Valmir Sali, falemdejt. Bro, a jetë u majtë Ramazan? Jo, bro, kom majtë 3 ditë para. Mirë për tash jo, Rilind, Dylpaja, e boni këtë pytje. Dylole, a e ke pytë mamin pëse të ka bo kaqtë mirë? Pale qështë e ka rogë edhe se. Pse nuk ka Ylka Instagram, Ylka s'ka dhe s'gudzon njërë me pas. Pse dhe thirë bac e jo vla, gashi Sara. Kalzoj mëre. Vla, dyqë me thanë, vla, hajde dere qëto se kam punë në tjo se diqka nuk mujnë. Edhe kam e dhe qështë prej ku e më ka në vogle edhe e thirë në mënyrë respekti. Bac, a këtonë, ose... Sa vjeq jeni, Sara Nika 2010, 24 edhe 13, sa vjeq... I ke ti dhe sa visari Blerona Veliu 24 edhe 13. Kur s'kan mu hargju. Blerona Veliu, si keni fillu me video në TikTok dhe YouTube? Në TikTok kam fillu shumë pa pritmas, e posh që... Në fillim oke nuk ka hec, për se cilin i fillim është i vështirë, pasaj me kohën po, kurse me YouTube jeni ju ata që më keni inspiru.
Blerona Veliu. Valza Ademi, have you ever beaten Ylka? Azi anglisht, nuk luna më shumë. Pa tjetër që po, pa tjetër që po. Rej, rej, kus nda jak. Valmiri Isenia, keni me bune vlog interesant, ajo se ato vlog atjera shumë palidhje. Po, Valmiri Isenia, okej, okay, nësë ato kanë qenë palidhje, kemi mënu me bo të pa mundurën që një ty me të pëlqyk. Bile, bile, veç një. Besjana, të ka i tjeni bashkë në prezent të hoqës apo të curihit? Ajo zhuri të në që curihit dhe ka shujtë. What the fuck? Jemi në Prizren të hoqës apo të zhurit? Jemi të Prizrenit, Loq. Nuk po di që më ta shpjegoj. Zyra Gjë, sa qytete ka krejt Kosova? Asë që më ka interesu, më në gjenë e herë. Zyra Gjë, prap, e njejta, Gjë. Sa shtete janë krejt Kosovën? Sa shtete janë krejt Kosovën, para me lo. Një shtetë na jemi, sa qytete nuk po e di sa janë. Albaner 04, e doni të zokin, po mora për që që jo? Au? I am Dini, ka sa vjet i keni edhe pse jeni shumë të lezetshëm. Unë 24, Ylka 13. Sera të lezetshëm. Mirjeta is Amaktene. Amaktena follow-in, ju lutem se gjithë ju përcjelli, jeni matë mjetë, ju dua. Pa tjetër, Gjo dhe taktaj. Dina Beslimi, sa vjet që jeni? 24 edhe 13. Prankat i boni pa e ditë personi që në të shkot, a i boni me marveshje. Prank i kuptohet, dhe të emri i prank do të thot mashtrim. Se sikur me bo me dit t'i kusht tjetër, unë a i kisha lëmi mi për flokta. Orgesa Jus, a jeni vëlla e motor apo të dashur njëri me tjetër? Ne love you so much, jemi vëlla dhe motor. Mos helbete jem t'i lezu pyqet e njëta? Që po bëhet? Si. Ka mu fillin qëtu. Lena këtu, jeni të mrekullushëm, faleminderit. Hyrie për Begaj, cila nga ju është shumë, cila nga ku është shumë gjelos, nga ju është shumë gjelos. Jam unë. I jeni shumë të bukur dytë, kjoen erda kjoen, falendit. Shumë jeni të mirë veç vazhdojni bravo, Exona Fazliu, u ka i redon, 2009, ka që smile. Altina Gashi ku jetoni, Prizren. Prej nga jeni Agonita Shala, Prizren, onkel Fek, aja ke nis me shparit. Nuk ja kom njësë hala me nëzara për me shparit. Elmedina Shë, a me ndoni se jeni të famshëm? Famshëm jo. Nuk po kam ashtu. Elmedina Shë, kush e ka hap i pari TikTokin? Mendimi i kujt u kanë me hap një TikTok? Elmedina Shë, Ernesa Tahiraj, prape ka shkujt kush është ma i bukur? Ona. Ilka ko. A i keni me ndu në herë mos me përdor TikTokun, Elmedina Shë? Nuk ka arsye. A jetë rëmë, bëni sa ma shumë video dhe ma të mlajt jeni. Faleminderit, Amsi, unë 23 jeni ma të mirë dhe shbashdoni, faleminderit. Erjona Latifi, 123, cilë është sekreti që ju i bani që si senet të këqia njëri tjetit edhe nuk jetë dhe i kur. Mjafton me pas një motor ose një vla që e bojsh një mashtrim, një që e lëndojsh ose që e mashtrojsh atë në një video dhe nuk prejkët, nuk jetë mëllët. është jeta nëse dush me jetu në mënyrë paqësore, ajo që nuk le më vidhnu. A keni me bërë nëjëherë nëjë vlog, Luni Fans, pa tjetër që po, Lena këtu jeni të mrekullueshëm. Berlinda, a do ketë së shpeti se jeni shumë të mirë? Ju duan Galina, Berlinda. A do ketë së shpeti se jeni shumë të mirë? Do ketë. Berlinda të përshëndes, mirë për pyetje nuk po mundo me ta kuptu. Lulzim Sopi, në cilin qytet jetoni? Prizren? Sa e doni njërë tjetin prej 0 dhe 100? Ma t'ju gjejmë, unë t'ju du notë, unë pik notë, unë. Ma vesh notë, unë. 1% që du. Elviona Maliqi, sa vjeqar jeni? 24-13, Enes AZ 12, a keni ngell në shkollë dhe njëherë? As njëherë, bëbo. Ketë 5 që. Jona ka, sa vjet i ka Ylka? 13, a ki me bo prank Ylkës visar? Nga Vehabi. Pa tjetër që po, ku jetoni Prizren Vehab, Altin Kapra, përshëndetje nga Prishtina, kur keni me hi live një tube, pa tjetër që aty kena me hi live, veç t'i bojmë edhe do subscriber. Jona Kras, ku jetoni në Prizren Ermal Rahmani, a është motra jote motivi i jetës tonë? Motra jem nështë ta, nuk muna me thënë që është, pa tjetër që merë pjesë motivin e jetës, mirë po është personi dashur për mu. Shkujem pjesën tjetër. Lona Aziz, ka i tjeni edhe sa vjeq jeni? Prizren, 24 edhe 13, e njës Dulaku. Si ju erdh ideja për me kryu akont një YouTube dhe TikTok dhe cili është motivi juaj? Për me hop akont në TikTok ka qenë motiv një pjesë
e ngatrume pak është, megjithse aty ka hec mirë, për këtë arsye kam filluar një tube për shkak juin, cilët keni pas qef. Janë edhe disa gjona tjera, privatësina tjera, do të thotë që më kanë diku, edhe për atë arsye. Sa kthej sa kanë botë, diku unë ja 785 i kom nxje, më kanë metë edhe gjysën, njëm të lëbu, Edison Berisha 5. Zeneli Medina, do ketë më shumë video dhe vloga në ditët e arshme, Medina Zeneli. Po, pa tjetër. Pa tjetër që po, jem të punu në drejtim, gashi gashi 2019, sa vjeqar jeni ti dhe Ylka. Unë dhe Ylka diku jemi 37 vjeqar. Recep Polti, a e doni njëri tjetërin? Emri Olti. Po, pa tjetër që po. It's Genti, a e kona herë në suarej? Po, Genti edhe një suarej kanë shumë mirë. Era 23, a ka Ylka të doshur dhe sa vjeti ka? S'kam doshur edhe i kanë që s'ka o bopë. Garë o bëshë bopë. Jeni legenda 2 veç vazhdojnë për para, qazim kë 007. Ma mirë kështë pas me buhë nështë ta, nuk e di, legenda. S'pi dhonë vetit legend. Edi PZ, a ketë dashur? Po? Për këto. Për mu, kanë për mu, a ketë dashur? Njëjës, që do të thotë unë. A ju ka ardhi nati që keni marë prankën? A ju ka ardhi nati që keni marë prankën? Nuk është dinat, është në atë moment është edhe qudi, edhe pështilën do flutra ljumë. Emine Ibrahimi, a ke bërë Ylkën të qajnë do njëherë? A ke bërë Ylkën të qajnë do njëherë ose Ylka ty? Ky mu po shpesherë? Unë me kajta? Mos ka boni mu nalë, a disë hë, nuk nalë e mi. Si mund dhe një me realizu këta video, kështu mund dhe një me më tregu. Si mund dhe një me realizu këto video kështu? Mund dhe një me më tregu? Blerina Aliaj. Oshtë shumë ndërlikume, s'po di qysh me ta spjegu në përmjet internetit, në përmjet videos nuk muna me ta spjegu. Përse jeni kaq të mirë që të dy, e njejta, Blerina Aliaj. Tjesht jemi të mirë. Sa të ambël jeni, Rinor Morina, 7140. Nuk e di sa të ambël jemi, nuk e kom matë, nuk ja kom dhonë përqindjen. Ela 24, pse s'ta pranon follow në TikTok? Ela 24 ka shumë tash disa vet, diku janë 300 e kusur që ja kom pranu, pa tjetër që kom ta pranu edhe ty. Leo Bani, pyetja ime është jeni më të mirë të dy. Ky është kompliment edhe jo pyetje, me gjitha të faleminderit. Blokova. Erbina Shoshi, a e ki ly murin hala? Jo mare qëfar, mas Bajramit, me mu ki me ly. Rina D, në cilin vend në Prizren jetoni? Në Bashdarhane, Rina D, a kini ndo një vla se motër tjetër? Po, edhe një vla dhe një motër, vani sa 2063, të dua shumë, ju ka je mirë. Falenderoj shumë. Plan Gaj Kledjan, a ju ka ndodhur ndo një incident në vende publike? Incident? Përleshje, po, kom pas, ama po. Incident blokedet. Sa vjetë gjeni dhe qështë e kishe paramendu të ardhën nga Rejhani, ju dua. Faleminderit Rejhan. Manit përshëndes. Të ardhmën e paramenoj me një 15 fëmijë. Përse qysh nuk e di që e paramenoj se kom menu me. Flaka Berisha, ku i boni edit videot? E kam personin privat do të që me regullon videot, është shumë i aftë në këtë drejtim, me gjithë se nuk po du vetë shumë i ngarku videot me edit, ndërko pas një kohë e pa tjetër që kom i bo dhe ma profesional, vetë se në fillim po du me shku shumë tjeshtë. Flak e Berisha, prap, kur do të hap Ylka Instagram? Ylka ka me hap një Instagram kësmet me 32-tin, Merita Hoti, kur a dashuru Ylka herën e parë dhe kur a dashuru Visari herën e parë? A mund të përmend një emrin? Visari herën e parë është dashuru para një 2-3 vjetë, nuk e dhe. Ylka nuk është e dashurume. Po, ja e dashurume, vlomitarë. Përshëndet, jeni shumë të mirë, veç suksese. Faleminderit, Mr. and Mrs. Lazy. Ramis OSMN. Pre nga jeni, Prizren Ramis. Ku e këshur një vetën në të ardhmen, Ramis Osmani, unë vetën në të ardhmen dhe shohë njëtin vend Prizren, veç se... O, edhe pjesë e fundit pështumë. A nështë ta ka ala, garant ka nërë dhe ala. Për që tash ata që s'muna me i përmen, më falni me gjithë se përgjigjet i keni. Falë. Eden Deva, se vjet i keni të dytë? Eden Deva... Të dytë i kemi 37 vjetë, unë minus Ylka 13, mu më bjem 14, Ylka 13. E kuptona jo, ti shuj. Që e ki këtë qikën bre, sa me dubova. Këtë qikën e kom qikë nonës bre. Qikë nonës. Erza Shtubla 3, cilë është ma i bukri, Erza?
Erza, ti ko ke shumë e bukur, pra neve s'po folim. Erza, shtu vla, cilin e ma gjelos për senet e njëni tjetër dhe sa vjet i keni jeni më të mirë, e njëta. Erza, falim shumë. Unë i kam 24, edhe Ilka i ka 13, ma gjelos jam une. Unë s'kam pytje veçdeshta me thonë jeni shumë të mirë, Allahu ju rujtë të dyve. Edhe ty, MS. Shumë falim derit. Sora Kadiri, sa vjet i keni? Unë 24, edhe Ilka 13. U kry. U kry. Yes. Faleminderit njerëz shumë që na jetët me neve deri që tash ko kënë bo rafsh 35 minuta. Shumë gjatë pas ka shku, vetë se ishalla keni vullnet me këqyrë din fund, vetë se faleminderit për juve. Shpresojmë që se cili për jush e ka gjetë vetin emrin e tyre në këtë video. Ajo, ju kërkojnë falen në qosës këna mujtë mja përmendit një në emrin. Këto kanë qenë përgjigjet e juaja, për ma shumë ideja, pranka, vloga, edhe shëtitjen për zrenin tonë të bukur, me kohë kena me dole dhe në qytetë tjera, po tjetër që po. Boni subscribe edhe like, vazhdojmë me projekte tjera. Mos haroni për krejt ata që dojnë, me bo subscribe edhe like, atë faqen që jo përmenat të Ersan Regjepit kolegës tem, në description e lo linkun e YouTube-ës të ti, ju lutëm, ndihmojeni me sub edhe me like. Faleminderit shumë, kalofshi një ditë bukur, shihemi në TikTok apo në Instagram apo prap YouTube. Ju përshëndesim nga Visori dhe Jukam.